aeroporti nga ku mund t'i shihni avionët nga një vaskë me ujë të nxehtë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Vizitorët që qëndrojnë në hotelin e sapo hapur të aeroportit ndërkombëtar të Tokios Haneda mund të shijojnë pamjet e avionëve dhe pamjet e malit fuji, të gjitha nga një burim i ujit i nxehtë në çati. I hapur dhjetorin e kaluar, Hotel Villa Fontaine Premier Grand Haneda Airport ka 1717 dhoma dhe është i lidhur drejt për drejt me terminalin 3 të aeroportit ndërkombëtar Haneda. Së bashku me banjen e tij të brendshme të pajisur me një burim uji të nxehtë natyror të brendshëm dhe të jashtëm, ai ofron gjithçka nga një suite miqësore për fëmijët në një palestër dhe restorante. Ajo që e bën atë unike, sipas zhvilluesve të saj, është se është gjithashtu pjesë e Haneda Airport Garden, një objekt komercial me shumë qëllime dhe terminal autobusësh i ndërtuar nga kompania japoneze e pasurive të paluajtshme Sumitomo Realty Group. I quajtur një qytet ku njerëzit mblidhen dhe jetojnë, kompleksi ka rreth 74 dyqane të shpërndara në dy kate që bashkojnë ushqime dhe suvenire pa taksa nga të katër anët e Japonisë. Kthimi i turistëve. Ndërsa turizmi në Japoni ishte në ndales për më shumë se 2 vjet pas përhapjes së pandemisë COVID-19, numri i vizitorëve jashtë shtetit është rritur në mënyrë të qëndrueshme që kur qeveria rifiloi udhëtimin pa viza për shumë vende tetorin e kaluar. Në mars, numri i vizitorëve të huaj të biznesit dhe kohës së lirë u ngjit në nivelin më të lartë pas pandemisë, rreth 1.82 milion nga 1.48 milion në shkurt, sipas të dhënave nga organizata kombëtare e turizmit japonez UNITO. Tokyo ka njoftuar gjithashtu planet për të pritur deri në 60 milion vizitorë jashtë shtetit në vend deri në vitin 2030. Qëllimi ambicioz vjen pasi qeveria pret që numri i vizitorëve të vazhdojë të rritet përpara ngjarjeve të ardhshme ndërkombëtare si Expo 25 në Osaka në 2025. Në fund të fundit, zhvilluesit shpresojnë se kompleksi i tyre i ri i hoteleve dhe aeroportit do të vijë për të përfaqësuar një mikrokozmos të zanateve dhe shijeve rajonale të Japonisë për udhëtarët jashtë shtetit dhe vizitorët vendas të udhëtimeve ditore që kërkojnë pak pushim dhe relaksim. Zhvilluesit duan t'i zgjerojnë ato rrugë në zona më të mëdha të Japonisë si pjesë e planeve më të gjera për të ndihmuar në rigjallërimin e rajoneve të vendit, sipas Katsuyuki To, menaxher i përgjithshëm i kopshtit të aeroportit Haneda. To shpjegoi se vizitorët në kompleksin me shumë qëllime tashmë mund të shijojnë atë që ofron Japonia. Për shembull, ata mund të provojnë matcha latte nga një dyqan çaji jeshil me një histori 90 vjeçare ose të shohin çadra artizanale japoneze të punuar me dorë. Në të ardhmen, ne do të dëshironim që vizitorët të jenë në gjendje të bëjnë më shumë se sa thjesht të blejnë ose të shikojnë artikuj. Për shembull, ne do të donim që ata të ishin në gjendje të merrnin pjesë në përvoja si punëtorë tradicionale të prodhimit të çajit jeshil ose ëmbëlsirave që ndezin kureshtjen dhe dëshirën e tyre për të vizituar rajone të tjera të Japonisë, shtoi ai. Ne synojmë të ndihmojmë në rigjallërimin e turizmit në Japoni, me kopshtin e aeroportit Haneda që vepron si pikënisja dhe fundi për vizitorët.
Haneda Airport Garden lidhet drejt për drejt me tren me linjen hekurudhore të aeroportit Kyin Electric Express dhe është një minutë në këmbë nga stacioni 3 I terminalit të aeroportit Haneda të Tokyos Monorail. Gjithashtu lidhet drejt për drejt nga kati I dytë I terminalit 3 të aeroportit Haneda.